Marcia Don Docnik, ajo është botuar për herë të parë në vitin 1892. Ky roman i parë në gjuhën shqipe erdhi i promovuar nga biblioteka Zoja e Shkodrës në përkujtim të 160 vjetorit të lindjes së Don Docnikajt. Libri erdhi i përgatitur për botim dhe i paisur me shënime nga autori Andreas Dushi, i cili thekson se figura të tilla duhen përkujtuar. Romani i parë, i cili det për herë të parë pas më shumë se 130 vitesh, ribotohet për herë të parë pas më shumë se 130 vitesh, pas romani i parë në gjuhën shqipe, për mos të ngatru me romanin e parë shqiptar, vendi i cili më është ai takon Shkodrës rrethume, pasi ky është një roman i përshtatur nga gjuha italiane. Është një roman i lanë në Harrez, botimi i parë i cili në 1892-shin kishte vetëm 100 kopje, sikurse thonë dokumentat, dhe botimi i dytë një vitit më vonë nuk dihet se sa kishte. Por shkrimet asaj kohe praktikisht thonë që ishte një roman i cili u pëlqyer dhe u lexua masivisht. Falë shpisë botu se Onufri, u bëhe mujtën që romanit të ripropozohet duke u ribotu, përgatitjen për botime kam realizu unë duke e pajisë edhe me një fjallor, pasi kjetë parasysh që i gjua kanë ndryshu shumë dhe 130 vite, dhe me disa shënime që mundën me kanë pak ma, mundën me fut në lexuesin pak ma shumë në kontekstin e veprës. Dom Docnika ishte një prifta dhetar që jetën e tij ja kushtoi ngritjes shpirtërore dhe kulturore të popullit shqiptar. Dom Docnika i lindi në Shkodër më 15 qershor 1865, ndërsa ndroi jetë në burgun e Shkodrës në 16 janar 1951.